I kam parë shenja dhune kur e takova herën e fundit, paguaja 600 euro në muaj që të kujdeseshin për të. Zhaneta Nora e bia të moshuarës ndaj së cilës u ushtrua dhunë në azilin e të moshuarve në Pej, Orenda ka thënë se është e shokuar me ato që i ka ndodhur nënës së saj. Nora ka thënë se menjëherë, pasi pa videon e cila u shpërnda në media, e ka tërhequr menjëherë nënën e saj nga kjo qendër. Ajo ka thënë se para 4 ose 5 ditësh kishte vërejtur shenja dhune në fytyrën e nënës. Minimumi një herë ose dy herë në javë kam vizituar nënën. Tash para 4-5 ditëve kam qenë në rezidencë. Në herën e fundit e kam parë një shenjë dhune në faqe, por s'më ka shkuar mendja që ka dhunë në një rezidencë me standarde zvicerane, ka deklaruar ajo për mediat. Kam qenë në punë kur më ka ardhur video. Mamën e kam tërhequr automatikisht prej aty dhe tani. Shpresoj që drejtësia ta qesë në dritë të punë. Në nëstime i ndodhi, por mos i ndodhë edhe të tjerave, ka thënë ajo për mediat. Nura ka deklaruar se për strehimin e nënës së saj në këtë qendër, familja e saj ka paguar 600 euro për muaj duke i bartur edhe shpenzimet e veshmbathjes dhe terapisë mjekësore. Ka qenë tronditje madhe, stres i papar. Kur një dhunë bëhet ndaj një nëne të sëmur në atë rezidencë së cilës, s'di as ati them rezidencë më, besoj që se cili prej qytetarve më kupton. S'kam fjalë me përshkru dhimbjen që ka ndodhur, kam pagu 600 euro në muaj, veshmbathje ka qenë prej nesh, terapia prej nesh, ka deklaruar ajo.